Paqja e një ferme shekullore tronditet kur një kujdestare e re fiton dashurinë e 3 vajzave të vejushit lokal. Por ndërsa lidhja mes tyre lulëzon, një prani e fshehur fillon të prish harmoninë me kurthe mizore. Kur një krizë shëndetësore rrezikon jetën e njërës prej vajzave, dyshimi dhe frika pushtojnë shtëpinë. Ajo që askush nuk e priste ishte e vërteta e regjistruar në heshtje, gati të përmbyste gjithçka. Nëse kjo histori ju interesoj, mos harroni të abonoheni në kanalin ton dhe na tregoni nga cili qytet po na ndiqni, duke vazhduar. Agimi po zbarte ngadalë mbi fushat me ullin që shtrieshin sa të shite syri. Ferma Kodra e Diellit, e vendosur në rrethinat e Elbasanit, kishte atë heshtjen e veçantë të pronave rurale që ekzistojnë prej brezash, ku çdo gur i rrugës dukej se ruante kujtimet e atyre që kishin kaluar andej. Shtëpia e madhe, e ndërtuar në kohët kur ulliri ishte mbreti absolut në rajon, e ruante madhështinë e saj edhe pas kaq shumë vitesh, me muret e saj të bardha, verandat e gjera dhe dritaret prej druri që kërcisnin lehtë nga era. Arben Kovaçi zgjohej çdo ditë para orës 5 të mëngjesit. Në moshën 42 vjeçare, trupin e kishte të shenjuar nga puna në fushë, edhe pse ishte pronari i gjithë asaj. Nuk ishte njeri që rrinte vetëm në zyrë duke komanduar shifra e letra. I pëlqente të ndjente tokën nën çizmet e tij, të ndiqte procesin e vjeljes, të bisedonte me punëtorët që e njihnin çdo rrënjë ulliri sikur të ishin antar të familjes. Por atë mëngjes prilli, kur hapi syt dhe pa dritën e zbehtë që hynte nga e çara e perdes, ndjeu atë peshën e njohur në gjoks. Ishte gjithmonë kështu 3 vitet e fundit, që kur Valbona ishte larguar. Gruaja e tij kishte qenë qendra e gjithçkaje. E gëzuar, energjike, plot jetë. Kujdesej për vajzat me një përkushtim që dukej i pashtershëm, organizonte shtëpinë, mbillte lule në kopsht, bisedonte me punonjësit sikur të ishin të familjes. Kur ajo u largua, e marrë nga një sëmundje që as mjekët më të mirë të Tiranës nuk arritën ta ndalonin, Arbeni ndjeu sikur dielli ishte shuar. Dhe trenjaket, që në atë kohë ishin vetëm 2 vjeç, mbetën pa kuptuar pse mamaja nuk kthehej më. Tani, në moshën 5 vjeçare, Besa, Lira dhe Vjosa ishin njëkohësisht gëzimi dhe shqetësimi i vazhdueshëm i Arbenit. Besa, më fjalëshumta nga të treja, kishte zhvilluar një frikë të madhe për të qëndruar larg të atit. Qante me dënesë sa herë që ai duhej të udhëtonte për në Tiranë apo në Durrës për punë, dhe qetësohej vetëm kur ai premtonte se do të kthehej shpejt. Lira, e mesmja, ishte bërë jashtëzakonisht e heshtur pas humbjes së së-ëmës. Fliste pak, komunikonte përmes vizatimeve që i shpërndante në të gjithë shtëpinë, dhe ndonjëherë Arbeni gjente letra me figura të një gruaje me flokë të gjatë të rrethuar me lule, dhe e dinte se ishte Valbona në kujtesën e vajzës. Vjosa, më e vogla për disa minuta, kishte kriza ankthi natën që e linin Arbenin të dëshpëruar. Zgjohej duke bërtitur, e djersitur, e kapur pas çarçafëve, dhe atij i duhej të ndiste të gjitha dritat e shtëpisë që ajo të qetësohej. Teto Meliha, qeverisja që punonte në fermë prej më shumë se 20 vitesh, bënte çfarë mundej. Ishte një zonjë rreth të 60-tave, me flokë të thinjura të mbledhura në një topuz, zë të butë dhe duar gjithmonë të zëna. Kujdesej për vajzat me dashuri, por i njihte kufizimet e saj. Nuk e kishte më energjinë e dikurshme për të vrapuar pas 3 fëmijëve në të njëjtën kohë, dhe ndjente se trenjaket kishin nevojë për diçka që ajo, sado që përpiqej, nuk mund t'ua ofronte plotësisht. Ishte një pasdite marsi kur Anila Marku u shfaq për herë të parë në fermën Kodra e Diellit. Arbeni e kishte njohur në një event të kultivuesve të ullirit në Tiranë, të organizuar nga një shoqatë tregtare. Ajo ishte elegante, e parfumosur, me një fustan që sigurisht kishte kushtuar një pasuri, grim të përsosur dhe një qëndrim që tërhiqte vëmendjen. Anila ishte 36 vjeç, vinte nga një familje tregtarësh nga kryeqyteti dhe dinte saktësisht si të sillej në ambiente të sofistikuara. Bisedonte për udhëtime ndërkombëtare, restorante të famshme, marka luksoze dhe tregonte një interes të sinqert kur Arbeni fliste për fermën. Ai, që ishte kaq i vetmuar që nga largimi i Valbonës, u ndjej i lajkatuar nga vëmendja e asaj gruaje mahnitse. Muajt që pasuan ishin të një lidhjeje intensive. Anila vizitonte fermën në fundjavë, gjithmonë duke sjellë dhurata të shtrenjta dhe duke biseduar për planet e ardhshme. Fliste për rinovimin e shtëpisë së madhe, për punësimin e dekoratorëve të njohur, për shndërrimin e atij vendi në një hapësirë të denjë për revistat e arkitekturës. Arbeni dëgjonte gjithçka me një përzierje magjepsieje dhe sikleti. Një pjesë e tij donte të besonte se mund të rindërtonte jetën e tij, se mund të ofronte vajzave të tij një figurë të re amtare.
por kishte diçka në mënyrën se si Anila i shikonte Trenjaket që e shqetësonte. Nuk ishte përbuzje e hapur, por një lloj padurimi i fshehur keq. Ajo u buzëqeshte vajzave kur Arbeni ishte afër, por shmangte çdo kontakt më të afërt. Asnjëherë nuk ulej në dysheme për të luajtur me to, asnjëherë nuk pyeste për vizatimet e lirës, asnjëherë nuk e ngushëllonte vjosën kur vajza zgjohej e frikësuar. Trenjaket, nga ana e tyre, e ndjenin atë çuditshmëri me një intuit që vetëm fëmijët e kanë. Nuk qanin në prani të Anilës, por as nuk i afroheshin. Qëndronin të qeta, duke vëzhguar nga larg, dhe kur ajo përpiqej të bisedonte me to, përgjigjeshin me një rrokësh të sjellshëm para se të vraponin në krahët e Teto Melihas. Ishte Xhameti, bariu më i vjetër i fermës, ai që i pari e shprehu shqetësimin që të gjithë e ndjenin, por askush nuk guxonte ta thoshte. Një pasdite kur po rregullonte një gardh me Arbenin, komentoi pothuajse pa dashje se zonja Valbona i përqafonte vajzat gjatë gjithë kohës, se jetonte me duart me balë nga që mbillte lule me to. Se këndonte ninulla edhe kur nuk ishte koha për të fjetur. Arbeni heshti, duke goditur drurin me më shumë forcë se sa duhej, por fjalët e Xhametit i mbetën në kokë për ditë të tëra. Ndërkohë, rutina e fermës ndiqte rrjedhën e saj. Vjeljet ishin të mira, biznesi lulëzonte, por shtëpia e madhe mbetej e mbështjellë në atë atmosferë trishtimi të përmbajtur. Trenjaket luanin në obor në nënvështrimin e vëmendshëm të Teto Melihas, vizatonin në verandë, ndihmonin për të ushqyer pulat, por kishte një melankoli në sytë e tyre të vegjël që ia thyente zemrën kujtoj që i kushtonte vëmendje. Atëherë Arbeni vendosi të punsonte dikë tjetër për të ndihmuar me vajzat. I duhej një person i përkushtuar që mund t'u jepte vëmendje ekskluzive Trenjakeve, ndërsa ai kujdesej për biznesin e fermës. Teto Meliha do të ishte përgjegjëse për shtëpinë dhe punonjësja e re do t'u përkushtohej plotësisht fëmijëve. Publikoi një njoftim të thjeshtë në gazetat e qyteteve fqinje dhe në internet, duke e përshkruar vendin e punës si për kujdestare në një pronë rurale, me strehim të përfshirë dhe pagë të drejtë. Përgjigjet nuk vonuan të mbërrinin. Por ishte një letër e shkruar me dorë, e dërguar nga Korça, që i tërhoqi vëmendjen. Shkrimi ishte i rregullt, fjalët të zgjedhura me kujdes. Kandidatja prezantohej si Marina Doda, 28 vjeç, me përvojë në kujdesin e fëmijëve dhe disponueshmëri të menjëhershme për t'u zhvendosur. Nuk kishte arsim universitar, por kishte punuar për vite me radhë në një kopsht komunitar në qytetin e saj të lindjes. Shpjegonte se i duhej një punë e re për të ndihmuar në mbulimin e shpenzimeve të trajtimit të një motre që përballej me probleme shëndetësore. Nuk hynte në detaje për jetën e saj personale, por kishte një sinqeritet në ato rreshta që e preku Arbenin në një farë mënyre. Anila, kur mori vesh për qëllimin për të punësuar dik, reagoi me entuziazëm të llogaritur. Tha se ishte një ide e shkëlqyer, se vajzat kishin vërtet nevojë për vëmendje të specializuar, se kjo do t'u jepte më shumë liri atyre për të shijuar marrëdhënien e tyre. Por brenda vetes, tashmë kishte filluar të bënte plane. Çdo person që krijonte lidhje të forta me Trenjaket do të ishte një kërcënim për objektivat e saj. Ajo nuk donte të ishte një mjek e dashur, nuk kishte interes të vërtet për të ndërtuar një marrëdhënie me ato fëmijë. Plani i saj ishte i qartë, të martohej me Arbenin, të merrte gradualisht kontrollin financiar dhe t'i largonte vajzat në një konvikt me pretekstin se do të merrnin arsim cilësor. Kështu do të kishte Arbenin për vete, do të kishte qasje në pasurinë e familjes dhe nuk do të duhej të merrej me bezdinë e fëmijëve kërkues dhe problematik. Marina mbërriti një pasdite të hënë, kur dielli i vjeshtës pikturonte gjithçka në ngjyrë të ardhë. Zbriti nga autobusi në stacionin e Elbasanit duke mbajtur një valixhe të vjetër dhe një çantë shpine të konsumuar. Xhameti shkoi ta merrte me kamionçinën e fermës dhe gjatë rrugës prej 40 minutash, ajo qëndroi në heshtje, duke vëzhguar peizazhin që ndryshonte nga urban në rural. Fushat me ullin shtriheshin pafund, punëtorët ende vjelin edhe pse dita po shkonte drejt fundit, dhe kur shtëpia e madhe u shfaq në horizont, Marina ndjeu diçka t'i shtrëngohej në gjoks. Nuk ishte frikë, por një lloj njohjeje emocionale, sikur ai vend të ruante diçka të rëndësishme për të, edhe pse kur nuk kishte qenë aty më parë. Teto Meliha e priti në derën e kuzhinës me një buzëqeshje mikpritëse. Marina ishte një vajzë e bukur në një mënyrë të thjeshtë dhe natyrale. Flokët e gjata gështenjë të lidhura bisht, fytyrë pa grim, rroba modeste por të pastra dhe të kuruara mirë. Kishte sy kafe që transmetonin një thellësi që zakonisht gjendet vetëm te njerëzit që kanë kaluar shumë vështirësi.
Teto Melia e çoi në dhomën që do të ishte e saja, një dhomë e vogël por komode në katin e dytë të shtëpisë së madhe, me një dritare që shikonte nga pemishtja. Marina vuri valigjen në dy sheme, u ul në cep të krevatit dhe për herë të parë pas disa muajsh, i lejoi vetes të ndjente pak shpresë. Ndoshta ky ishte vërtet një fillim i ri. Arbeni e takoi vetëm në darkën e asaj nate. Trenjaket ishin në tryez, me Teto Melihan që shërbente ushqimin dhe përpiqej t'i binte të hanin perime. Marina hyri në dhomën e ngrënjes e turpshme, përshëndeti Arbenin me një lëvizje koke dhe kur të treja vajzat ngritën syt drejt saj, diçka ndodhi. Besa ndaloi me pirunin në ajër, Lira lëshoi një tingull të vogël habie dhe Vjosa anoi kokën anash si një zog kureshtar. Kishte diçka në praninë e Marinës që i intrigonte. Ndoshta ishte mënyra e qetë se si lëvizte, ndoshta ishin sytë e butë, ndoshta ishte thjesht ajo ndjesia e pashpjegueshme që fëmijët kanë për të njohur se kush është i sigurt dhe kush jo. Gjatë darkës, Arbeni i shpjegoi shkurtimisht funksionet e Marinës. Ajo do të ishte përgjegjëse për të shoqëruar vajzat gjatë ditës, për t'i ndihmuar në lojra, për t'u siguruar që ishin mirë, për të ndihmuar me detyrat e vogla të përditshmërisë së tyre. Marina dëgjoi gjithçka me vëmendje, duke bërë pyetje specifike për rutinën e trenjakeve, për preferencat e tyre, për atë që i bënte të ndiheshin rehat ose jo. Arbeni vuri re se ajo nuk bënte pyetje formale vetëm për të bërë përshtypje. Kishte një interes të vërtet në fjalët e saj. Pas darkës, kur vajzat ishin tashmë me pijame dhe Teto Meliha po i çonte për të larë dhëmbët, Marina pyeti nëse mund të ndihmonte. U ngjit shkallëve pas tyre dhe kur arriti në banjë, u ul në gjunjë në lartësinë e trenjakeve. Pyeti ngadalë me zë të butë nëse ato donin që ajo t'i ndihmonte apo preferonin ta bënin vetë. Besa shikoi motrat, Lira tundi kokën lehtë në shenjë pohimi dhe Vjosa thjesht i zgjati furçën e dhëmbëve Marinës. Ishte një moment i vogël, por domethënës. Marina nuk ua pushtoi hapësirën, nuk e detyroi afërsinë, thjesht ofroi dhe priti që ato të vendosnin. Atë natë, kur Vjosa pati një nga krizat e saj dhe u zgjua duke bërtitur, ishte Marina ajo që u shfaq e para në dhomë. Arbeni po ngjiste shkallët me vrap, por kur arriti, gjeti Marinën të ulur në cep të krevatit me Vjosën në preher, duke i bërë lëvizje rrethore të buta në shpinë dhe duke i kënduar me zë të ulët një këngë të vjetër. Vjosa ende qante me dënes, por tashmë po qetësoi. Besa dhe Lira, që gjithmonë zgjoheshin nga britmat e motrës, ishin ulur në krevatet e tyre, duke vëzhguar skenën me një përzierje habie dhe lehtësimi. Arbeni qëndroi në derë, pa ditur nëse duhej të hynte apo ta linte Marinën të vazhdonte. Ajo e vuri re praninë e tij, ngriti syt dhe buzëqeshi lehtë, sikur të thoshte se gjithçka ishte nën kontroll. Ai pohoi me kokë dhe zbriti shkallët me zemrën të shtrënguar. Kishte diçka në atë skenë që e preku në një mënyrë që nuk e priste. Nuk ishte tërheqje fizike, nuk ishte mirënjohje e thjeshtë. Ishte njohja se vajzat e tij po i përgjigjeshin Marinës në një mënyrë që nuk i përgjigjeshin askujt tjetër që kur Valbona ishte larguar. Ditët që pasuan ishin të zbulimeve delikate. Marina zgjoi herët, ndihmonte Teto Melihan të përgatiste mëngjesin dhe kur trenjaket zbrisnin, gjithmonë i përshëndeste me një buzëqeshje të sinqertë, por pa egzagjerime. Gjatë mëngjeseve, ndërsa Arbeni kujdesej për biznesin e fermës, Marina luante me vajzat në obor. Zbuloi se Besës i pëlqente të shpikte histori, se Lira vizatonte me një aftësi mbresëlënëse për moshën e saj, dhe se Vjosa kishte një memorie të jashtëzakonshme për këngët dhe vjershat. Marina nuk përpiqej të zëvendësonte askën. Kur vajzat flisnin për të ëmën, ajo dëgjonte me vëmendje dhe dashuri, duke u vërtetuar ndjenjat pa u përpjekur të nxitonte zinë. Kur Lira i tregonte vizatimet e mamas, Marina i lavdëronte vijat, pyeste për detajet dhe kur nuk e ndryshonte temën shpejt. Kur Besa thoshte se kishte frikë se babi do të largohej dhe nuk do të kthehej më si mamaja, Marina i ambante dorën e vogël dhe i shpjegonte, me fjalë të thjeshta por të vërteta, se babi ishte aty, se ishte mirë dhe se gjithmonë do të kthehej. Dhe kur Vjosa zgjoi e frikësuar natën, Marina ishte gjithmonë gati për ta qetësuar, pa u ankuar, pa treguar lodhje. Shtëpia e madhe filloi të ndryshonte. Jo fizikisht, por energjikisht. Kishte përsëri të qeshura. Kishte biseda të gjalla gjatë vakteve. Kishte vizatime me ngjyra të shpërndara nëpër kuzhinë, kishte lojra në pemishte, kishte këngë që këndoheshin ndërsa vajzat ndihmonin për të ujitur bimën. Arbeni vëzhgonte gjithë këtë me një përzierje gëzimi dhe ankthi.
Gëzim sepse vajzat e tij ishin qartësisht më të lumtura. Ankth sepse nuk e dinte si do të reagonte Anila ndaj gjithë kësaj. Vizita e parë e Anilës pas mbërritjes së Marinës ndodhi një të shtunë. Ajo mbërriti duke drejtuar makinën e saj të importuar, me syze dielli të mëdha dhe një fustan firmato. Marina ishte në obor me 3 njaket, duke i mësuar si të bënin fluska, sapuni me detergjent dhe tel. Vajzat ishin të magjepsura, vraponin pas fluskave dhe qeshnin me zë të larë. Anila vëzhgoi skenën nga larg, me një shprehje që përpiqej të ishte neutrale, por nuk arrinte të fshihte plotësisht pa kënaqësinë. Kush ishte kjo grua që dukej se i kishte pushtuar fëmijët kaq shpejt? Pse Arbeni nuk e kishte lajmëruar se punonjësja e re ishte e re dhe kishte një mënyrë kaq natyrale amtare? Gjatë drekës, Anila ishte jashtëzakonisht e sjellshme me Marinën, por kishte një ftohtësi të llogaritur në çdo fjalë. Bënte pyetje që tingëllonin si një marrje në pyetje e maskuar si interes. Marina përgjigjej me thjeshtësi dhe ndershmëri, pa i kuptuar qëllimet pas pyetjeve. Arbeni, i ulur në krye të tryezës, ndjente një tension në ajër, por nuk arrinte të identifikonte saktësisht se çfarë ishte. Pas drekës, kur Marina i çoi 3 njaket në dhomë për orën e gjumit, Anila shfrytëzoi rastin për të biseduar vetëm me Arbenin. Tha, me një ton shqetësimi të fabrikuar, se duhej pasur kujdes me punonjësit e rinj, se nuk dijej asgjë për të kaluarën e asaj vajze, se fëmijët ishin të brish dhe duhej të mbroheshin. Arbeni dëgjoi gjithçka me një grimas sikleti. Mbrojti Marinën duke thënë se kishte referenca të shkëlqyera, se vajzat ishin qartësisht më të lumtura, se teto Melia e miratonte plotësisht praninë e saj. Anila u tërhoq strategjikisht, u pajtua se ndoshta po tregoi tepër e kujdesshme dhe ndryshoi temë. Por brenda vetes, tashmë po planifikonte hapat e saj të ardhshëm. Atë natë, pasi Anila u largua, Arbeni u ngjit në katin e dytë dhe gjeti 3 njaket duke biseduar me zë të ulët në dhomë. Ato ishin ulur në krevatin e Besës me pijame dhe flisnin për Marinën. Besa thoshte se i pëlqente si luante ajo pa nxitim. Lira pajtoi duke tundur kokën dhe duke treguar një vizatim të ri që kishte bërë të Marinës me ato të treja. Vjosa tha, me zërin e saj të hollë fëminor, se nuk kishte më aq frikë natën sepse e dinte që Marina ishte aty. Arbeni u ul në 2 sheme pranë krevatit dhe i përqafoi të treja njëherësh. Ndjeu një lëmsh në fy. Vajzat e tij po shëroheshin dhe ai e dinte se Marina ishte pjesë themelore e atij shërimi. Por gjithashtu e dinte se Anila nuk do ta pranonte këtë pasivisht. Ndjente se ditë të vështira po vinin, edhe pa e kuptuar plotësisht pse. Ajo që ai nuk e imagjinonte ishte se deri ku ishte e gatshme të shkonte Anila për të mbrojtur interesat e saj. Dhe ajo që asnjëri prej tyre nuk e dinte ishte se betejë e vërtet ende nuk kishte filluar. Ndërsa hëna e plot ndriçonte ullishtat jashtë, ferma Kodra e Diellit flinte e mbështjell në një qetësi mashtruese. Ishte qetësia parastuhisë që po afrohej, e heshtur dhe e pashmangshme. Javët në vijim sollën një transformim të dukshëm në fermën Kodra e Diellit. Marina ishte bërë pjesë thelbësore e rutinës së 3 njakeve, dhe ajo që kishte filluar si një punë po zhvillohej në diçka shumë më të thellë. Nuk ishte vetëm kujdes profesional. Ishte afeksion i sinqert që po linte nga të dyja anët. Çdo mëngjes, kur dielli ishte ende i ulët dhe vesa mbulonte gjethet e ullinjve, Marina zgjohej para vajzave. Zbriste në kuzhinë ku teto Melia tashmë përgatiste kafen me atë aromën e pagabueshme të bukës së freskët dhe kekut me miell misri. Të dyja gratë kishin zhvilluar një partneritet natyral. Teto Melia, e cila në fillim ishte e druajtur për të ndarë përgjegjësitë, e kuptoi shpejt se Marina nuk kishte ndërmend t'i zinte hapësirën. Përkundrazi, ajo respektonte hierarkinë e shtëpisë dhe përvojën e qeverisës, gjithmonë duke kërkuar këshilla dhe duke dëgjuar me vëmendje historitë për familjen Kovaçi. Ishte teto Melia ajo që i tregoi Marinës, në një nga ato mëngjese të heshtura në kuzhinë, se si kishte qenë Valbona. Foli për gëzimin ngjitës që ajo sillte, se si e shndërronte çdo ditë të zakonshme në festë, se si i donte ato vajza me një intensitet që dukej e pamundur të futej në një trup të vetëm. Foli gjithashtu se si Arbeni kishte ndryshuar pas largimit të saj, se si ishte mbyllur emocionalisht, se si përgjegjësitë e fermës ishin kthyer në një lloj strehe për të mos u përballur me dhimbjen. Marina dëgjoi gjithçka në heshtje, duke përzier sheqerin në kafe, dhe kur teto Melia mbaroi, tha vetëm me zë të ulët se e kuptonte dhimbjen e humbjes së dikujt që do nuk hyri në detaje për historinë e saj. Por kishte diçka në shikimin e saj që zbulonte plagë të vjetra.
Trenjaket lulëzonin nën kujdesin e Marinës. Besa, e cila kishte atë frikën e vazhdueshme të braktisjes, filloi të relaksohej pak. Ende pyeste disa herë në ditë se ku ishte babi, por nuk qante më me dëshpërim kur ai largohej. Marina kishte krijuar një ritual të thjeshtë por efektiv. Sa herë që Arbeni duhej të largohej, ajo dhe Besa bënin një vizatim së bashku se ku po shkonte ai dhe çfarë po bënte, dhe kur ai kthehej, e krahasonin vizatimin me realitetin. Ishte një mënyrë lozonjare që Besa të përpunonte mungesën e përkohshme dhe të kuptonte se babai gjithmonë do të kthehej. Lira, vajza e heshtur që komunikonte kryesisht përmes vizatimeve, filloi të fliste më shumë. Nuk ishin fjalime të mëdha, por fjalë të shkëputura që shoqëroheshin me buzëqeshje të turpshme. Marina zbuloi se Lirës i pëlqente kur dikush ulej pranë saj ndërsa ajo vizatonte dhe thjesht qëndronte aty në heshtje, duke respektuar procesin e saj krijues. Ndonjëherë Lira merrte dorën e Marinës dhe e vendoste mbi letër, sikur të donte që ajo ta ndjente vizatimin gjithashtu. Ishin momente të një intimiteti delikat që e preknin thellësisht Marinën. Vjosa, ajo që vuante nga ankthi i natës, filloi të flinte më mirë. Krizat ende ndodhnin her pas here, por ishin më pak intensive dhe më pak të shpeshta. Marina kishte krijuar një ritual gjumi që përfshinte një histori të treguar me zë të butë, një këngë të kënduar me zë të ulët dhe premtimin se ajo do të ishte gjithmonë afër. Vjosa filloi të flinte e përqafuar me një copë lecke që Marina e kishte parfumosur me të njëjtin sapun që përdorte ajo, dhe kjo funksiononte si një ngushëllim dior që e qetësonte vajzën. Arbeni vëzhgonte gjithë këtë me një përzierje mirënjohjeje dhe diçka tjetër që ai ende nuk arrinte ta emërtonte. Shihte vajzat e tij duke qeshur përsëri, shihte jetën duke u kthyer në atë shtëpi që kishte kaluar kaq shumë kohë e zhytur në trishtim. Dhe shihte Marinën me thjeshtësinë e saj natyrale dhe mënyrën e saj të butë, duke qenë katalizatori i gjithë atij transformimi. Ai filloi të vinte re detaje të vogla që më parë i kalonin pa u vënë re. Mënyrën se si Marina lidhte flokët kur luante me vajzat, duke lënë disa fije të lira që i kornizonin fytyrën. Tingullin e të qeshurës së saj, të ulët dhe të sinqertë, kur Besa tregonte një nga historitë e saj të pabesueshme. Durimin e pafund me të cilin priste që Lira të mbaronte një vizatim para se të kalonte në aktivitetin tjetër. Butësin në shikim kur përkunte Vjosën në mesnatë. Por nëse Arbeni i shite të gjitha këto me sy gjithnjë e më të vëmendshëm, edhe Anila i shite. Dhe nuk i pëlqente as pak ajo që po shite. Vizitat e saj në ferm u bën më të shpeshta. Ajo mbërrinte gjithmonë papritur, duke thënë se i kishte marrë malli, se donte të kalonte më shumë kohë me Arbenin. Por në të vërtetë, ajo po monitoronte. Vëzhgonte çdo ndërveprim midis Marinës dhe trenjakeve, çdo buzëqeshje të Arbenit kur shihte vajzat e tij të lumtura, çdo moment kur vëmendja e tij shpërqendrohej tek ajo punonjëse që po bëhej tepër e rëndësishme brenda shtëpisë. Një pasdite të shtunë, Anila mbërriti duke sjellë dhurata shumë të shtrenjta për vajzat. Kukulla të importuara, rroba firmato, lodra të sofistikuara që i kishte blerë në Tiranë. Trenjaket i morën të gjitha me edukat, falënderuan siç i kishte mësuar Arbeni, por pas disa minutash duke luajtur me gjërat e reja, u kthyen në obor ku Marina i priste për të mbjellë fidan lule dielli. Anila vëzhgonte nga dritarja e dhomës së ndenjes, me duart e shtrënguara duke mbajtur filxhanin e kafes, ndërsa shite të treja vajzat të bëra me baltë, duke qeshur me zë të lartë. Plotësisht të përfshira në atë aktivitet të thjeshtë pranë Marinës. Ishte në atë moment që diçka ndryshoi përfundimisht te Anila. Deri atëherë, ajo ende mbante një qëndrim tolerance të llogaritur. Por duke parë ato fëmijë që preferonin të mbillnin lule me shërbëtoren sesa të luanin me dhuratat e shtrenjta që ajo u kishte dhënë, ndiu një zemërim të rritej brenda gjoksit. Nuk ishte vetëm xhelozi. Ishte njohja se Marina përfaqësonte një kërcënim real për planet e saj. Nëse Arbeni do të kuptonte se ekzistonte një mundësi tjetër familjeje, një formë tjetër lumturie që nuk përfshinte Anilën, i gjithë projekti i saj i jetës do të shembej. Atë natë, pasi vajzat fjetën, Anila ju afrua Arbenit në bibliotekë. Foli me zë të shqetësuar, pothuajse duke përshpëritur se si fëmijët po bëheshin tepër të varur nga Marina. Tha se kjo nuk ishte e shëndetshme, se një punonjëse nuk duhet të kishte kaq shumë fuqi emocionale mbi vajzat, se nëse një ditë Marina vendoste të largohej, trenjaket do të vuanin tmerrësisht. Arbeni dëgjoi me vëmendje, por kundërshtoi duke thënë se i shihte vajzat e tij të lumtura për herë të parë pas vitesh, dhe se kjo nuk kishte çmim. Anila ndryshoi strategji.
Sugjeroi se ndoshta ishte koha të mendoj për regjistrimin e vajzave në një shkollë private në Tiranë, ku do të merrnin arsim cilësor dhe do të shoqëroheshin me fëmijë të tjerë të njëjtës klasë shoqërore. Arbeni tha se ato ishin ende shumë të vogla, se kishte kohë për të menduar për këtë, se për momentin e rëndësishme ishte që ato të ishin mirë. Biseda përfundoi pa një konkluzion, por Anila u largua prej andej me sigurinë se duhej të vepronte. Shenjat e para të sabotimit ishin delikate. Aq delikate sa askush nuk arrinte të identifikonte saktësisht se çfarë po ndodhte. Filloi me gjëra të vogla. Një lodër e preferuar e Besës që u zhduk në mënyrë misterioze dhe u gjet ditë më vonë në dhomën e Marinës, sikur ajo ta kishte marrë pa leje. Marina u betua se nuk e dinte se si lodra kishte përfunduar aty, por Anila ishte e pranishme kur u gjet dhe bëri kujdes të komentonte, me një ton zëri që shtirej si ish kujdesur. Se ishte e çuditshme që punonësit të preknin gjërat e fëmijëve pa leje. Pastaj ishte një situatë me ushqimin. Vjosa pati një shqetësim të lehtë stomaku pas drekës, dhe Anila sugjeroi se ndoshta Marina i kishte dhënë ndonjë ushqim të papërshtatshëm vajzës jashtë orarit. Marina shpjegoi me detaje gjithçka që trenjaket kishin ngrënë gjatë ditës, dhe Teto Melia konfirmoi se gjithçka ishte brenda normales. Por fara e dyshimit ishte mbjellë. Më pas, ndodhi një incident me një byzylyk të shtrenjtë që Anila e kishte lënë qëllimisht mbi komodinën e dhomës së miqve ku zakonisht qëndronte. Byzylyku u zhduk dhe, ditë më vonë, u shfaq nën krevatin në dhomën e Marinës. Anila bëri një skandal të përmbajtur, duke thënë se nuk donte të akuzonte askënd, por se kjo ishte shumë e çuditshme. Marina u zbe, duke u betuar se kur nuk e kishte parë atë byzylyk më parë. Arbeni e mbrojti Marinën me forcë, duke thënë se ajo nuk ishte hajdute dhe se sigurisht kishte një shpjegim. Por gjithsesi, situata la një siklet në ajër. Marina filloi të kuptonte se diçka nuk shkonte. Ndjente një peshë në ambient sa herë që Anila ishte e pranishme. Shihte mënyrën se si gruaja e vëzhgonte, si i zgjidhte fjalët me kujdes, si krijonte situata që e vendosnin atë në një pozitë të vështirë. Por Marina ishte me origjinë të thjeshtë, e mësuar të punonte fort dhe të mos ankohej. Kishte frikë se, nëse thoshte diçka, do të shihej si problematike ose paranojake. Kështu që i gëlltiste akuzat e fshehura, vazhdonte të bënte punën e saj me përkushtim dhe lidhej gjithnjë më shumë me trenjaket si burim motivimi. Vajzat, me atë ndjeshmërinë që kanë fëmijët, filluan të tensionoheshin kur shfaqej Anila. Besa filloi të kishte përsëri disa episode ankthi, duke pyetur nëse Marina do të largohej. Lira filloi përsëri të ishte më e qetë, duke vizatuar figura me re të errëta dhe shi. Vjosa filloi përsëri të kishte vështirësi për të fjetur disa nedhë. Arbeni e vuri re ndryshimin, por nuk arrinte të identifikonte shkakun e saktë. Ishte Xhameti ai që, një pasdite kur po ndihmonte Arbenin të kontrollonte mirëmbajtjen e makinerive, komentoi pa u druajtur se zonja Anila nuk ishte e besueshme. Tha se kishte parë shumë njerëz në jetën e tij dhe se e njihte një person me zemër të ftohtë kur e shihte. Arbeni u bezdis nga komenti, por nuk ju përgjigj. Në thelb, ato fjalë i bënin njehon diçkaje që ai vetë ndjente, por refuzonte ta pranonte. Një natë me hënë të plot, kur Marina ishte ulur në verandë pasi kishte vënë trenjaket në gjumë, Arbeni u shfaq me 2 filxhan çaj. U ul pranë saj dhe qëndruan aty në heshtje për disa minuta, vetëm duke dëgjuar zhurmën e gjinkalave dhe të erës në pemë. Ishte Arbeni ai që theu heshtjen, duke e pyetur nëse ishte mirë, nëse i pëlqente të punonte aty. Marina tha po me sinqeritet se vajzat ishin të veçanta, se ndjente se po bënte diçka të rëndësishme. Arbeni e falenderoi për kujdesin që ajo kishte për vajzat e tij dhe tha se shihte tek ato një ndryshim që nuk e mendonte më të mundur. Marina buzëqeshi dhe tha se trenjaket ishin të forta, se vetëm kishin nevojë për kohë dhe dashuri për t'u shëruar. Në atë moment, duke parë Marinën në dritën e butë të hënës, Arbeni ndjeu diçka të ndryshonte brenda tij. Nuk ishte pasion i papritur, nuk ishte tërheqje fizike urgjente. Ishte diçka më e thellë dhe më e frikshme. Ishte njohja se ajo grua, me thjeshtësinë dhe mirësinë e saj të sinqertë, po e prekte në një mënyrë që nuk e priste. Dhe për herë të parë që nga Valbona, ai lejoi vetes të imagjinonte mundësinë e hapjes së zemrës përsëri. Por ajo që Arbeni nuk e dinte ishte se Anila e kishte vëzhguar të gjithë atë skenë nga dritarja e dhomës së ndenjes.
kishte ardhur në ferm pa pritur me qëllim që të kalonte natën dhe kur mbërriti, gjeti ata të dy të ulur së bashku në verandë, duke biseduar me zë të ulët me një intimitet që ajo e njohu si të rrezikshëm. Zemërimi që ndjeu në atë moment ishte i thellë. Ajo kishte investuar muaj të tërë në atë marrëdhënie, kishte bërë plane të detajuara për të ardhmen dhe nuk do të lejonte që një shërbëtore çfarë do t'i shkatëronte gjithçka. Të nesërmen në mëngjes, Anila u zgjua e vendosur. Nuk mjaftonin më sabotimet e vogla. Duhej diçka më e madhe, diçka që do ta vendoste Marinën në një pozitë aq komprometuese sa Arbeni nuk do të kishte zgjidhje tjetër veç se ta pushonte nga puna. Dhe ajo e dinte saktësisht se çfarë të bënte. Po të ishit në vendin e Arbenit, a do t'i kishit vënë re kurthet e Anilës para se të ishte tepër vonë? Na tregoni në komente. Gjatë javës që pasoi, Anila intensifikoi praninë e saj në fermë. Gjeti justifikime për të qëndruar më shumë ditë, duke thënë se ishte e lodhur nga zhurma e Tiranës, se donte të shijonte klimën e fshatit. Arbeni pranoi, megjithse ndjente një siklet në rritje. Ai filloi të kuptonte se kishte diçka që nuk shkonte në mënyrën se si Anila e trajtonte Marinën, se si bënte komente hollësisht dashakeqe të maskuara si shqetësim. Marina, nga ana e saj, filloi të ndjente se rrethi po i ngushtohej. Situatat e çuditshme u shumë fishuan. Gjërat zhdukeshin dhe shfaqeshin në vende që e inkriminonin atë. Komente bëheshin para punonjësve, duke krijuar një klim mosbesimi. Ajo u përpoq të bisedonte me Teto Melihan, e cila i tha të kishte durim, se e vërteta gjithmonë dilte në fund. Por Marina po lodhej emocionalisht. Trenjakët e perceptonin tensionin në ajër. Besa filloi të qante më lehtë. Lira filloi përsëri të vizatonte figura të zymta. Vjosa pati një krizë natë më të fortë, dhe këtë herë as Marina nuk arriti ta qetësonte plotësisht. Arbeni, duke parë vajzat e tij të regresonin pas kaq shumë progresi, ndjeu frustrimin të rritej. Nuk e kuptonte se çfarë po ndodhte, pse gjithçka ishte përkeqësuar pa pritur. Ishte një pasdite të enjte kur ndodhi incidenti vendimtar. Anila kishte sjell një dhuratë të veçantë për trenjakët, çokolata të importuara belge, shumë të shtrenjta, të cilat sipas saj ishin hipoalergjike dhe të sigurta për fëmijët. Ajo la kutinë në kuzhinë me një shënim ku thuhej se ishte për vajzat që t'i hanin pas drekës. Marina lexoi shënimin dhe i ruajti çokolatat në frigorifer, duke planifikuar t'ua jepte vajzave si ëmbëlsirë. Por ajo që Marina nuk e dinte ishte se Anila e kishte manipuluar me kujdes atë situatë. Çokolatat përmbanin arra dhe ajo kishte verifikuar fshehurazi se Lira kishte një ndjeshmëri të lehtë ndaj kikirikëve dhe arrave. Diçka që ishte shënuar në një dosje dokumentesh mjekësore që ajo e kishte shfletuar kur ishte vetëm në zyrën e Arbenit. Nuk ishte një alergji e rëndë, por e mjaftueshme për të shkaktuar një reaksion të pakëndshëm. Pas drekës, Marina u dha çokolatat trenjakëve. Ato i hëngrën me gëzim, duke e falënderuar Anilën për dhuratën. Por rreth gjysmë ore më vonë, Lira filloi të kruante krahët dhe të ankohej se i përzihej. Marina e kuptoi shpejt se diçka nuk shkonte. Lëkura e vajzës kishte njolla të vogla të kuqe dhe ajo filloi të bëhej e shqetësuar. Marina veproi shpejt, i dha një antialergjik që Teto Melia e ruante në dollapin e ilaçeve dhe i telefonoi menjëherë Arbenit, i cili ishte në një takim me furnitor në qytet. Arbeni mbërriti në shtëpi në kohë rekord, me zemrën që i rrite fort dhe e gjeti Lirën tashmë më mirë, por ende me disa njolla në lëkurë. U thirr mjeku i familjes dhe konfirmoi se kishte qenë një reaksion i lehtë alergjik ndaj ndonjë ushqimi. Kur pyetën se çfarë kishte ngrënë Lira, Marina shpjegoi për çokolatat. Arbeni mori kutinë, lexoi përbërësit dhe pas se përmbanin arra. U zbe. Ai e dinte për ndjeshmërinë e Lirës, ishte në regjistrat mjekësor, si nuk e dinte Marina. Anila, e cila kishte qëndruar e fshehtë gjatë gjithë episodit, më në fund u shfaq. Me zë të dridhur dhe lot në sy, tha se ishte e sigurt se i kishte përmendur Marinës për alergjitë e vajzave, se kishte biseduar me të për këtë ditë më parë. Marina e mohoi me forcë, duke thënë se kur nuk e kishte marrë një informacion të tillë, se askush nuk i kishte thënë asgjë për arrat. Anila këmbënguli, duke thënë se ishte absolutisht e sigurt për bisedën dhe se ishte e shokuar nga papërgjegjshmëria. Arbeni e shikoi Marinën me një shprehje që ia theu zemrën. Nuk ishte akuzë e drejt për drejt, por ishte dyshim. Dhe ai dyshim i dhemte më shumë se çdo akuzë e qartë që mund t'i bëhej.
Marina u përpoq të shpjegoj, u përpoq të thoshte se kur nuk do t'i vinte vajzat në rrezik, se kujdesej për to sikur të ishin vajzat e saj. Por fjalët dukej se ishin të dobta përballë situatës. Teto Meliha, e cila kishte dëgjuar diskutimin nga kuzhina, u shfaq në dhomë dhe mbrojti Marinën. Tha se e njihte vajzën prej javësh, se ajo ishte e kujdesshme dhe e përgjegjshme, se diçka nuk shkonte në atë histori. Por Anila qante me dënesë, duke thënë se vetëm donte të mirën e vajzave, se nuk mund të besonte se paralajmërimi i saj ishte injoruar. Arbeni u kërkoi të gjithëve të dilnin nga dhoma. Duhej të mendonte. Marina u ngjit në dhomën e saj me këmbët që i dridheshin, duke ndjerë se bota po i shembej rreth saj. Trenjaket që kishin parë një pjesë të diskutimit ishin të frikësuara. Besa filloi të qante, Lira heshti e përqafuar me vizatimin e saj të preferuar, dhe Vjosa nuk pushonte së pyeturi nëse Marina do të largohej. Atë natë, ferma Kodra e Diellit ishte e zhytur në një heshtje të rëndë. Arbeni u mbyll në zyrë, duke pirë uiski dhe duke u përpjekur të kuptonte se si kishte arritur në atë pikë. Anila flinte në dhomën e miqve me një buzëqeshje të kënaqur të fshehur në jastër. Marina qante në heshtje në dhomën e saj, duke u lutur që e vërteta të dilte në shesh në një farë mënyre. Dhe trenjaket, të përqafuara në të njëjtin krevat, flinin të shqetësuara, duke ndjerë se diçka e çmuar ishte gati t'u hiqej nga jeta. Agimi do të sillte vendime të vështira dhe pasoja që askush nuk mund t'i parashikonte ende plotësisht. Agimi erdhi i ftohtë atë të premte. Arbeni nuk kishte fjetur mirë, kishte kaluar natën duke u rrotulluar në krevat, duke analizuar çdo detaj të ditëve të fundit. Reaksioni alergjik i Lirës kishte qenë një tronditje e madhe, dhe megjithse vajza ishte mirë, episodi kishte lënë gjurmë të thella të gjithë. Ai donte të besonte te Marina, donte t'i besonte asaj gruaje që kishte sjellë kaq shumë dritë në jetën e vajzave të tij. Por provat grumbulloheshin, situatat e çuditshme përsëriteshin dhe Anila dukej se gjithmonë kishte shpjegime bindëse për gjithçka. Kur zbriti në kuzhinë, gjeti Teto Melihan duke përgatitur mëngjesin në heshtje. Qeverisja kishte rrath të zinj poshtë syve dhe një shprehje të shqetësuar që nuk arrinte ta fshite. Ajo e dinte se diçka e keqe po vinte. Arbeni mori një kafe dhe mbeti duke parë nga dritarja, duke vëzhguar rrezet e para të diellit që ndriçonin fushat me ullim. Kishte një vendim për të marrë, dhe ai rëndonte si plumb në gjoks. Marina zbriti pak më vonë, e zbetë dhe me sytë e enjtur nga të qarat. Përshëndeti Arbenin me një lëvizje koke dhe u ul larg tryezës, pa marrë asgjë. Heshtja mes tyre ishte e dendur, e ngarkuar me gjëra të pathëna. Ishte Arbeni ai që më në fund e theu atë heshtje të sikletshme. Tha, me zë të kontrolluar por të prerë, se duhej të mendonte për mirëqenien e vajzave mbi gjithçka. Se nuk mund të rrezikonte sigurinë e tyre. Se ndoshta ishte më mirë që Marina të qëndronte larg trenjakeve për disa ditë, derisa ai të arrinte të kuptonte plotësisht se çfarë po ndodhte. Fjalët ranë mbi Marinën si një kovë me ujë të ftohtë. Ajo u përpoq të argumentonte, u përpoq të shpjegonte edhe një herë se nuk kishte faj, se dikush po i kurdiste diçka. Por Arbeni ngriti dorën duke kërkuar heshtje. Tha se nuk ishte një pushim nga puna, vetëm një largim i përkohshëm, se do ta paguante normalisht, por se për momentin kjo ishte gjithçka që mund të bënte. Marina ndjeu lotët t'i rridhnin pa mundur t'i kontrollonte. Nuk ishte vetëm puna që po humbiste. Ishin ato 3 vajza që ishin bërë kaq të rëndësishme për të. Ishte ai vend që kishte filluar ta quante shtëpi. Ishte ndjenja e përkatësisë që po i hiqej brutalisht. Teto Meliha, e cila dëgjonte gjithçka nga dera e kuzhinës, hyri në dhomë me hapa të vendosur. I tha Arbenit me një vendosmëri që rrallë e tregonte se kjo ishte padrejtësi. Se e njihte Marinën, se e dinte karakterin e saj, se diçka ishte shumë gabim në gjithë atë histori. Arbeni e shikoi qeverisen me një përzierje respekti dhe lodhjeje. Tha se e kuptonte pozicionin e saj, se edhe ai donte të besonte, por se nuk mund të rrezikonte. Teto Meliha tundi kokën e zhgënjur dhe u kthye në kuzhinë, duke përshpëritur lutje me zë të ulët. Momenti më i keq ishte kur trenjaket zbritën për mëngjes. Besa ishte e para që u shfaq, ende me pijame, me flokët të gjitha të shpupuritura. Kur pa Marinën me sytë e kuq, vrapoi drejt saj dhe e pyeti se çfarë kishte ndodhur. Marina u përpoq të buzëqeshte, u përpoq të thoshte se gjithçka ishte në rregull, por nuk arriti ta fshite trishtimin. Lira u shfaq më pas, ende me disa njolla të kuqe në krah nga reaksioni alergjik i ditës së mëparshme.
Kur pa klimën e rënd, ndaloi në derë dhe përqafoi bllokun e saj të vizatimeve kundër gjoksit. Vjosa ishte e fundit dhe sa po hyri në dhomë dhe pas skenën, filloi të qante. Ishte sikur ajo e dinte, me atë intuitën e pashpjegueshme të fëmijëve, se diçka e tmerrshme ishte gati të ndodhte. Arbeni u ul në gjunjë në lartësinë e vajzave dhe u përpoq të shpjegonte me fjalë të kujdesshme se Marina do të qëndronte disa ditë pa u kujdesur për to, se ishte vetëm e përkohshme, se së shpejti gjithçka do të kthehej në normalitet. Por trenjaket nuk pranuan. Besa filloi të bërtiste se nuk donte, se Marina ishte e tyre, se duhej të qëndronte. Lira la bllokun në dy sheme dhe vrapoi për të përqafuar Marinën, duke ju kapur pas belit me një forcë dëshpëruese. Vjosa qante me zë të lartë, duke thënë mes dënesave se nuk do të mund të flinte pa Marinën, se do të kishte frikë përsëri. Marina u përpoq t'i qetësonte, u përpoq të ishte e fortë, u përpoq të shpjegonte se ndonjëherë gjërat duhet të ndodhin edhe kur dhëmbin. U ul në gjunjë në dy sheme dhe i përqafoi të treja në të njëjtën kohë, duke ndjerë trupat e tyre të vegjël që dridheshin nga të qarat. Kundër saj. U përshpëriti se ishin të forta, trime, se kishin njëra tjetrën, se kishin babin që i donte më shumë se gjithçka. Tha se e vërteta gjithmonë del në shesh, edhe kur vonon. Vajzat nuk donin ta lëshonin, nuk donin ta pranonin atë lamtu mirë. Ishte teto Meliha ajo që më në fund ndërhyri, duke i marrë trenjaket me delikatesë, por me vendosmëri, duke thënë se duhej të bëheshin gati, se dita po fillonte. Vajzat u larguan me lodh, duke par pas, duke shtrirë duart drejt Marinës. Arbeni qëndroi aty i palvizur, duke ndjerë zemrën t'i coptoi, duke pyetur veten nëse po bënte gjën e duhur. Marina u ngjit në dhomë për të marrë gjërat e saj, këmbët mezi e mbanin. Anila, e cila kishte parë të gjithë skenën nga kati i sipërm, zbriti shkallët me një shprehje që përpiqej të ishte keqardhje, por që nuk arrinte të fshite plotësisht kënaqësinë. Ju afrua Arbenit dhe i preku krahun me një butësi false, duke thënë se ai kishte marrë vendimin e duhur, se ishte e nevojshme të mbroheshin vajzat mbi gjithçka, se ajo do të ishte aty për ta ndihmuar në këtë moment të vështirë. Arbeni e shikoi atë dhe, për herë të parë, ndjeu diçka të çuditshme. Nuk ishte mirënjohje, nuk ishte ngushëllim. Ishte një siklet i thellë që nuk arrinte ta emërtonte. Marina u largua nga ferma atë mëngjes duke mbajtur valixhen e saj të vjetër dhe zemrën e thyrë. Ishte Xhameti ai që e çoi deri në stacionin e Elbasanit dhe gjatë gjithë rrugës ai murmuriste se kjo ishte një padrejtësi, se zonja Anila kishte fytyrë gjarpri, se pronari do të pendohej. Marina e falenderoi për mbështetjen me një buzëqeshje të trishtuar, por nuk tha asgjë. Ishte tepër e lodhur për të folur, tepër e lodhur për të luftuar. Kur autobusi u nis duke e çuar përsëri në Korçë, ajo shikoi nga dritarja duke parë peizazhin e fshatit të largohej dhe ndiu sikur po linte pas një pjesë të vetes. Në fermën Kodra e Diellit, ditët që pasuan ishin të një vuajtjeje të heshtur dhe të prekshme. Trenjaket hynë në një lloj zie. Besa filloi përsëri të kishte kriza të forta ankthi, duke qarë me dëshpërim sa herë që Arbeni duhej të dilte nga shtëpia. Ajo kapeshe pas këmbëve të tij, i lutej të mos largohej, thoshte se kishte frikë të humbiste më shumë njerëz. Arbeni përpiqej ta qetësonte, premtonte se do të kthehej, por asgjë nuk dukej se funksiononte. Vajza qetësohej vetëm kur ishte e raskapitur nga të qarat. Lira ndaloi plotësisht së foluri. U kthye në atë heshtjen e thellë që kishte para se të vinte Marina, vetëm se tani ishte edhe më keq. Ajo nuk vizatonte më, nuk luante, vetëm qëndronte ulur në një cep të dhomës e përqafuar me vizatimin e fundit që kishte bërë të Marinës. Teto Meliha përpiqej ta gjallëronte, i ofronte materialet e saj të preferuara të vizatimit, por Lira vetëm tunte kokën dhe vazhdonte të ishte e palvizshme. Ishte sikur një pjesë e saj ishte shuar. Vjosa filloi përsëri të kishte kriza të tmerrshme natë. Zgjoi duke bërtitur disa herë gjatë natës, e lagur nga djersa, dhe as Arbeni as teto Meliha nuk arrinin ta qetësonin plotësisht. Vajza thërriste Marinën mes dënesave, thoshte se kishte frikë, se errësira ishte kthyer, se përbindëshat ishin kthyer. Arbeni kalonte netët pa gjumë, duke mbajtur vajzën në krah, duke kënduar të njëjtat këngë që këndonte Marina, por nuk ishte e njëjta gjë. Vjosa e ndjente ndryshimin dhe kjo i dhembte atij në një mënyrë që mezi e duronte. Teto Meliha bënte çfarë mundej, por ishte dukshëm e mbingarkuar. Kujdesi për 3 fëmijë të traumatizuar kërkonte një energji që ajo, me moshën e saj, nuk e kishte më. Përveç kësaj, ajo vetë ishte e tronditur nga situata.
I ishte afruar Marinës, besonte në pafajësinë e saj dhe të shihte ato vajza duke vuajtur në atë mënyrë ia thyente zemrën. Disa herë Arbeni e gjeti duke qarë fshehurazi në kuzhinë ndërsa përgatiste vaktet. Anila, nga ana tjetër, mori një qëndrim të dikujt që ishte aty për të ndihmuar. Përpiqej të luante me trenjaket, por ato e refuzonin plotësisht. Kur ajo afrohej, vajzat largoheshin. Kur përpiqej të bisedonte, ato heshnin ose kërkonin babin. Kur ofronte dhurata ose ëmbëlsira, ato I pranonin për edukat, por I linin mënjan pa interes. Anila filloi të acarohej me atë refuzim, por e maskonte mirë para Arbenit. Arbeni ishte I raskapitur fizikisht dhe emocionalisht. Biznesi I fermës po neglizhohej, ai mezi arrinte të përqendrohej në takime, kalonte netët zgjuar me vjosën dhe ditët duke u përpjekur të gjallëronte besën dhe lirën. Shite vajzat e tij duke u shuar para syve të tij, shite gëzimin që ishte kthyer në atë shtëpi duke u thithur përsëri dhe filloi të pyeste seriozisht veten nëse kishte marrë vendimin e duhur. Xhameti, I cili e njihte Arbenin që fëmijë, pati një bisedë të sinqertë me të një pasdite kur po punonin së bashku duke rregulluar një garë. Tha pa u druajtur se pronari ishte I verbër, se ishte e qartë se zonja Marina nuk kishte faj për asgjë, se fëmijët nuk gënjenin se kush ishte I mirë dhe kush jo, dhe se nëse ai nuk I hapte syt shpejt, do të humbiste diçka të çmuar. Arbeni heshti, duke goditur drurin me forcë, por fjalët e Bariut I bënin jehon në mendje. Ishte Teto Meliha ajo që solli një informacion të rëndësishëm. Një pasdite, ajo e thiri Arbenin për një bisedë private në qilar. Tha, me zë të ullët dhe ton konspirativ, se kishte gjetur diçka të çuditshme. Kishte shkuar të pastronte dhomën e miqve ku qëndronte Anila dhe gjeti, në fund të një sirtari, kutinë boshe të çokoladave që kishin shkaktuar reaksionin alergjik të lira. Por ajo që ishte e çuditshme ishte se kutia ishte fshehur qëllimisht, e mbështjell me letër, sikur Anila të mos donte të gjendej. Pse të fshihej një kuti boshe? Teto Meliha kishte dyshimet e saj, por nuk donte të akuzonte pa prova. Arbeni u shqetësua nga ky informacion, por ende nuk dinte se çfarë të bënte me të. Ndërkohë, në Korçë, Marina përpiqej të rindërtonte jetën e saj. Ishte kthyer të jetonte me motrën, e cila vazhdonte trajtimin shëndetësor dhe kishte gjetur disa punë të përkohshme për të ndihmuar me shpenzimet. Por nuk arrinte të ndalonte së menduari për trenjaket. Zgjoi natën duke imagjinuar nëse Vjosa po kishte kriza, nëse Besa po qante nga frika, nëse Lira kishte filluar përsëri të vizatonte. Ndjente një dhimbje fizike në gjoks kur mendonte për to, një mall që dukej se nuk kishte shërim. Përsëri në fermë, situata ishte e paqëndrueshme. Arbeni e kuptoi se duhej të bënte diçka drastike. Trenjaket po përkeqësoheshin çdo ditë dhe ai nuk e duronte më të shihte vuajtjen e tyre. Një natë, pasi qetësoi Vjosën nga një krizë tjetër, zbriti në zyrë dhe filloi të rishikonte gjithçka që kishte ndodhur muajt e fundit. Mori letër dhe stilolaps dhe filloi të shënonte çdo incident të çuditshëm, çdo akuzë, çdo situatë që e kishte vendosur Marinën në pozitë të keqe. Sa më shumë shkruante, aq më shumë një model filloi të dilte në pa. Të gjitha incidentet kishin ndodhur pas mbërritjes së Anilës. Të gjitha kishin ndonjë element tepër të përshtatshëm për të. Të gjitha akuzat vinin prej saj ose vërtetoheshin prej saj. Dhe në asnjë moment para mbërritjes së Anilës, Marina nuk kishte dhënë asnjë arsye për dyshim. Përkundrazi, trenjaket kishin lulëzuar nën kujdesin e saj në një mënyrë që dukej pothuajse e mrekullueshme. Arbeni ndjeu një të ftohtë t'i përshkonte trupin. Po sikur të kishte bërë një gabim të tmerrshëm. Po sikur Marina të ishte e pafajshme dhe ai të kishte shkatëruar jetën e saj dhe lumturinë e vajzave të tij duke I besuar personit të gabuar. Po atë natë, Arbeni kujtoi diçka. Vite më parë, pas disa vjedhjeve në një pronëfqinje, ai kishte instaluar një sistem kamerash sigurie në shtëpinë e madhe. Ishin kamera të vjetra, të instaluara në mënyrë diskrete, dhe ai kishte harruar plotësisht pasi problemi I vjedhjeve u zgjidh. Por nëse ato ishin ende duke funksionuar, ndoshta kishin regjistruar diçka. Me zemrën që I rrite fort, Arbeni shkoi në depon e vogël në Bodrum ku ruhej pajisja e vjetër. Gjeti sistemin të mbuluar me pluhur, por ende të lidhur me energjinë. Me duar të dridhura, ndezi monitorin dhe filloi të verifikonte nëse kishte regjistrime. Për habin dhe lehtësimin e tij, sistemi kishte vazhduar të regjistronte gjatë gjithë atyre viteve, duke ruajtur videot në disje të vjetra.
Filloi të rishikonte regjistrimet e muajve të fundit, duke kaluar shpejt nëpër orët e filmimeve. Pa skena të përditshme të shtëpisë, pa Marinën duke luajtur me trenjaket, pa Teto Melihan duke u kujdesur për kuzhinën, pa Anilën në momente të ndryshme. Por kur filloi të përqendrohej në ditët e incidenteve specifike, gjaku i ngriu në vena. Pa Anilën duke hyrë në dhomën e Marinës kur shtëpia ishte bosh dhe duke futur lodrën e besës nën krevat. Pa Anilën duke fshehur byzylykun e saj në të njëjtën dhomë ditë më vonë. Pa Anilën duke verifikuar fshehurazi dosjen mjekësore të trenjakeve në zyrë, duke shënuar informacione për alergji. Dhe pa, me qartësi absolute, Anilën duke lënë qëllimisht kutinë e çokoladave me ara në kuzhinë me një shënim që e kishte shkruar vetë. Arbeni ndjeu këmbët t'i dobësoheshin. Ju desh të ulej në dyshemen e bodrumit, me kokën mes duarve, duke u përpjekur të përpunonte atë që po shite. Nuk ishte gabim, nuk ishte keq kuptim. Ishte sabotim i qëllimshëm, i llogaritur, mizor. Anila kishte kurdisur gjithçka, kishte shkatëruar reputacionin e Marinës, kishte vënë në rrezik shëndetin e Lirës, të gjitha për të larguar punonjësen që po bëhej tepër e rëndësishme për të dhe për vajzat. Zemërimi që Arbeni ndjeu në atë moment ishte i thellë. Nuk ishte vetëm zemërim për tradhtin, por për vuajtjen që po kalonin vajzat e tij, për padrejtësinë e bërë ndaj Marinës, për manipulimin viktim e të cilit kishte rënë. Ndjeu të përziera fizike, i erdhi të bërtiste, të thyente gjëra, por u përmbaj. Duhej të mendonte qartë, duhej të vepronte në mënyrën e duhur. Kopjoi regjistrimet më të rëndësishme në një USB dhe u ngjit nga bodrumi me hapa të vendosur. Ishte agim, por nuk do të mund të flinte gjithsesi. U ul në zyrë, duke parë videot her pas here, duke u siguruar se nuk kishte asnjë dyshim për atë që po shite. Dhe me çdo shikim, vendosmëria e tij bëhej më e fortë. Do ta korrigjonte atë gabim, do të bënte drejtësi, do ta sillte Marinën përsëri dhe do ta dëbonte Anilën nga jeta e tij dhe nga jeta e vajzave të tij përgjithmonë. Por e dinte se duhej ta bënte këtë në mënyrën e duhur. Nuk mund ta dëbonte thjesht Anilën pa një konfrontim të duhur, pa e ditur ajo se ai kishte zbuluar gjithçka, pa pasur dëshmitar të së vërtetës. Pritoi agimin me ankth, duke planifikuar çdo fjalë që do të thoshte, çdo hap që do të bënte. Trenjaket duhej ta dinin të vërtetën, Marina duhej të dinte se ai e kishte zbuluar, dhe Anila duhej të paguante për atë që kishte bërë. Kur dielli më në fund lindi atë të shtunë maji, Arbeni ishte i përgatitur. Thiri Teto Melihan, Xhametin dhe punonjësit e tjerë më të vjetër për një takim në dhomën e madhe. Kërkoi që edhe Anila të ishte e pranishme. Ajo zbriti shkallët me një buzëqeshje të sigurt, duke menduar se ndoshta ishte një njoftim martese. Por kur pa shprehjen në fytyrën e Arbenit, diçka tek ajo filloi të lëkundej. Ora e së vërtetës kishte ardhur dhe asgjë nuk do të ishte më si më parë në fermën Kodra e Diellit. Dhoma e madhe e fermës Kodra e Diellit ishte e heshtur atë mëngjes të shtunë. Arbeni kishte kërkuar që të gjithë të mblidheshin aty, Teto Meliha, Xhameti, kuzhinierja Nalva, kujdestari Benediti dhe Anila. Trenjaket ende flinin në katin e sipërm, të raskapitura nga një natë tjetër e vështirë. Dielli hynte nga dritaret e mëdha, duke ndriçuar pluhurin që kërcente në ajër dhe kishte një tension të prekshëm në ambient. Anila ishte ulur në një koltuk, me këmbët e kryqëzuara me elegancë, duke veshur një fustan të shtrenjtë dhe grim të përsosur. Ajo buzëqeshte lehtë, duke menduar se ndoshta Arbeni do të njoftonte fejesën e tyre zyrtare para punonjësve. Në fund të fundit, Marina ishte larguar, trenjaket përfundimisht do të mësoheshin me mungesën e saj, dhe ajo më në fund mund të merrte kontrollin e asaj shtëpie dhe asaj pasurie. Arbeni hyri në dhomë duke mbajtur një laptop të vjetër dhe USB-n me regjistrime. Fytyra e tij ishte serioze, nofulla e shtrënguar dhe kishte një vendosmëri në sytë e tij që të gjithë e njohën menjëherë si diçka të rëndësishme. Ai nuk tha mirëmëngjes, nuk bëri hyrje të gjata. Thjesht lidhi laptopin me një televizor të madh që ishte në dhomë dhe u kërkoi të gjithëve të ishin të vëmendshëm. Anila ndjeu dridhjen e parë të ankthit kur pa pajisjen duke u përgatitur. U përpoq të ruante qetësinë, por dora e saj shtrëngoi lehtë krahun e koltukut. Arbeni filloi të luante videot, një nga një, pa komente. Thjesht la që imazhet të flisnin vetë. Videoja e parë tregonte Anilën duke hyrë fshehurazi në dhomën e Marinës një pasdite kur shtëpia ishte bosh. Ajo shikonte anash duke u siguruar se askush nuk e shihte, hapte çantën e saj të shtrenjtë, nxirrte lodrën e besës dhe e vendoste me kujdes nën krevatin e Marinës.
Kamera e kishte kapur. Gjithçka me një qartësi të dhimbshme. Videoja e dytë tregonte Anilën duke fshehur byzylykun e saj në të njëjtën dhomë ditë më vonë, duke përdorur të njëjtën teknikë fshehtësie, të njëjtin shikim llogaritës. Teto Meliha lëshoi një pasthirm të mbytur duke vënë dorën në gojë. Xhameti kryqëzoi krahët mbi gjoks, duke tundur kokën me një shprehje të dikujt që kishte pasur të drejtë gjatë gjithë kohës. Videoja e tretë tregonte Anilën në zyrën e Arbenit, kur ai nuk ishte, duke shfletuar dosjen mjekësore të trenjakeve. Kamera kapi momentin e saktë kur ajo ndaloi në faqen për alergjit dhe shënoi diçka në celularin e saj. Nalva, kuzhinierja, murmuriti një lutje me zë të ulët. Videoja e fundit ishte më shqetësuesja. Tregonte Anilën në kuzhinë vetëm duke vendosur kutinë e çokoladave mbi tryez me një shënim. Por para se të dilte, ajo mori përsëri kutinë, lexoi përbërësit me vëmendje dhe buzëqeshi. Një buzëqeshje e ftohtë, llogaritëse, e dikujt që e dinte saktësisht se çfarë po bënte. Pastaj e vendosi kutinë përsëri dhe doli nga kuzhina me hapa të lehtë. Kur Arbeni ndaloi videon e fundit, heshtja në dhomë ishte absolute. Të gjithë shikonin Anilën me shprehje që varionin nga shoku, neveria dhe zemërimi. Ajo ishte e zbetë, por përpiqej të ruante një farë kontrolli. Hapi gojën për të folur, por Arbeni ngriti dorën duke kërkuar heshtje. Ai foli atëherë me një zë të kontrolluar por të ngarkuar me emocion të përmbajtur. Tha se kishte qenë budalla, i verbër, një baba që kishte dështuar me vajzat e tij. Tha se Marina ishte e pafajshme për gjithçka, se ajo kishte qenë viktimë e një kurthi mizor dhe të llogaritur. Tha se vajzat e tij po vuanin tmerrësisht sepse ai kishte besuar në gënjeshtra në vend që të besonte në instinktet e tij dhe në shenjat që ato i jepnin. Tha se kur më nuk do ta bënte këtë gabim. Anila u përpoq të mbrojë. Tha se videot po keq interpretoheshin, se kishte shpjegime për gjithçka, se ajo vetëm po përpiqej të mbronte fëmijët nga një punonjëse e dyshim. Por zëri i saj dridhej, duart i dridheshin dhe askush nuk po e besonte atë histori. Teto Meliha u ngrit nga karrigia dhe tha, me një zë të prerë që i habiti të gjithë, se Anila ishte një grua pa zemër, se kishte vënë në rrezik shëndetin e një fëmije të pafajshëm, se kishte shkatëruar jetën e një vajze punëtore. Dhe se nuk meritonte as edhe një minutë më shumë brenda asaj shtëpie. Arbeni u pajtua. I tha Anilës se kishte 15 minuta për të marrë gjërat e saj dhe për t'u larguar nga ferma. Se ai kur më nuk donte ta shihte, se ajo nuk ishte e mirëpritur aty, dhe se nëse përpiqej të bënte ndonjë lloj hakmarrjeje apo shpifjeje, ai kishte të gjitha provat e nevojshme për ta paditur ligjërisht. Anila u përpoq të argumentonte, u përpoq të apelonte, u përpoq madje të qante, por asgjë nuk funksionoi. Maska kishte rënë plotësisht dhe të gjithë aty e shihnin tani se kush ishte ajo në të vërtetë. Xhameti u ofrua ta shoqëronte deri në dhomë dhe të sigurohej se ajo do të largohej shpejt. Anila u ngjit shkallëve me hapa të shpejt dhe nervoz, hodhi rrobat e saj të shtrenjta në valixhe pa kujdes dhe zbriti me vrap. Para se të dilte, e shikoi Arbenin një herë të fundit dhe tha me helm në zë se ai do të pendohej, se ato fëmijë problematik do t'ia shkatëronin jetën, se Marina ishte thjesht një përfituese pas parave të tij. Arbeni as nuk u përgjigj. Thjesht tregoi derën me kokë. Anila doli duke trokitur takat në 2 shemen prej druri, hyri në makinën e saj të importuar dhe u largua me shpejtësi nëpër rrugën me dhe duke ngritur një re pluhuri. Kur zhurma e motorit u zhduk në distancë, Arbeni ndjeu sikur një peshë e madhe i ishte hequr nga supet. Por menjëherë pas kësaj erdhi faji dërmues. Marina. Ai duhej të gjente Marinën, duhej t'i kërkonte falje, duhej të sillte përsëri të vetmin person që kishte arritur t'u kthente gëzimin dhe paqen vajzave të tij. Trenjaket u zgjuan pak më vonë, duke zbritur shkallët ende me pishame. Kur pan të gjithë të mbledhur në dhomë, ndaluan në mes të shkallëve. Arbeni u ngjit tek ato, u ul në gjunjë në lartësinë e të trejave, dhe me zë të emocionuar tha se kishte diçka shumë të rëndësishme për t'u treguar. I çoi në divan, u ul me njërin në çdo anë dhe vjosën në prerë, dhe u shpjegoi me fjalë të thjeshta por të ndershme se çfarë kishte ndodhur. Tha se Marina nuk kishte faj për asgjë, se një person i keq i kishte kurdisur gjithçka, se ai kishte bërë një gabim të tmerrshëm duke mos i besuar asaj, por se do ta rregullonte. Tha se do të shkonte ta merrte Marinën përsëri, se do t'i kërkonte falje asaj dhe se nëse ajo pranonte të kthehej, kur më nuk do të lejonte që dikush t'i bënte keq. Trenjaket dëgjuan gjithçka me sytë e vegjël të zgurdulluar.
Besa pyeti nëse Marina do të kthehej vërtet. Lira mori dorën e babait dhe e shtrëngoi fort. Vjosa filloi të qante, por këtë herë ishin lot lehtësimi. Arbeni nuk humbi kohë. I kërkoi Teto Melias të kujdesej për vajzat, mori çelsat e kamionçinës dhe u nis duke vozitur në drejtim të Korçës. Ishte një udhëtim prej afërsisht 3 orësh dhe gjatë gjithë rrugës ai përsëriste në mendje se çfarë do të thoshte. Si t'i kërkoje falje për një padrejtësi kaq të madhe? Si ta rifitoje besimin e dikujt që e kishe lënduar thellë? Por Arbeni nuk shkoi vetëm. Trenjakët këmbëngulën aq shumë, qanë aq shumë, sa që ai nuk pati guxim t'i linte në fermë. Kështu që Besa, Lira dhe Vjosa shkuan me kamionçin, të ulura në sediljen e pasme, secila duke mbajtur një lule që e kishin këputur nga kopshti i shtëpisë. Ishin lule dielli, lulet që Marina i kishte mbjell me to javë më parë. Kur mbërritën në Korçë, Arbenit ju desh të pyeste në disa vende derisa gjeti adresën e Marinës. Më në fund, një zonjë në një furrë buke e kujtoi vajzën që ishte kthyer së fundmi dhe i tregoi shtëpinë. Ishte një vend i thjeshtë, në një rrugë të qetë të një lagjeje popullore. Një shtëpi e vogël, me portë hekuri dhe kopsht modest. Arbeni parkoi kamionçinën dhe ndjeu zemrën t'i rrite fort. Edhe trenjakët ishin nervoze, duke shtrënguar lulet e tyre. Ai zbriti, hapi derën e pasme dhe të treja vajzat dolën duke u kapur për duart e tij. Së bashku, ecën drejt portës. Arbeni i ra ziles, zemra i rrite në gjoks. Ishte motra e Marinës, ajo që hapi derën. Një vajzë e dobët, e zbet, që i shikoi me dyshim. Arbeni u prezantua, kërkoi falje që u shfaq pa lajmëruar dhe pyeti nëse ishte Marina. Motra hezitoi, por kur pa të treja vajzat që mbanin lule dhe shikonin me ata sy të vegjël plot shpresë, zemra iu zbut. Ajo thiri Marinën. Kur Marina u shfaq në derë, Arbenit i mungoi ajri. Ajo ishte me rroba të thjeshta shtëpie, flokë të lëshuar, pa grim dhe kishte rrath të zinj poshtë syve. Ishte dukshëm më e dobët, me një trishtim në sy që ia thyente zemrën. Kur pa Arbenin dhe trenjakët aty në derë, mbeti e paralizuar. Nuk dinte çfarë të mendonte, çfarë të ndjente. Trenjakët nuk pritën. Besa la lulen në tokë dhe vrapoi, duke ju hedhur në krah Marinës me aq forcë sa gati e rrëzoi. Lira erdhi menjëherë pas, duke i përqafuar këmbët dhe duke filluar të qante. Vjosa mbajti lulen me të dyja duart dhe ja ofroi Marinës me një buzëqeshje të lagur nga lotët. Marina u shkri. U ul në gjunjë në dy sheme dhe i përqafoi të treja njëherësh, duke qarë pa pushim, duke ndjer ata trupa të vegjël të shtrënguar kundër saj, duke ndjer aromën e shampos së fëmijëve. Duke ndjer atë dashuri të pastër dhe të pakushtëzuar që vetëm fëmijët din ta japin. Arbeni priti që momenti të kalonte. Kur Marina më në fund ngriti sytë drejt tij, ende me vajzat të kapura pas saj, ai bëri një hap përpara. I kërkoi falje. Jo me fjalë të stërholluara apo justifikime të përpunuara. Thjesht tha, me zërin e mbytur, se kishte qenë një idiot, se kishte dështuar me të dhe me vajzat e tij, se kishte zbuluar të gjithë të vërtetën, se e dinte që ajo ishte e pafajshme. Dhe se i lutej për një shans për të rregulluar gabimin që kishte bërë. I tregoi asaj në celular videot që kishin zbuluar të vërtetën. Marina i shikoi në heshtje, lotët i rridhnin ndërsa shite provat e kurthit të anilës. Kur videot mbaruan, ajo qëndroi në heshtje për një moment të gjatë. Pastaj shikoi trenjakët që e vëzhgonin me një përzierje shprese dhe frike. Shikoi Arbenin që kishte sytë e përlotur. Dhe më në fund foli. Tha se kur nuk kishte dyshuar se e vërteta do të dilte, por se dhimbja e padrejtësisë kishte qenë pothuajse e padurueshme. Tha se nuk ishte kthyer në fermë për punën, por për të treja vajzat që ishin bërë kaq të veçanta për të. Tha se duhej të mendonte, se i duheshin garanci se kur më nuk do të trajtohej në atë mënyrë, se i duhej respekt. Arbeni u pajtua me gjithçka, tha se do të bënte çfarëdo që ishte e nevojshme, se do të nënshkruante çdo dokument, se do t'i jepte çdo garanci që ajo kërkonte. Marina shikoi përsëri trenjakët. Pa Besën që i mbante dorën fort, sikur të kishte frikë se ajo do të zhdukej përsëri. Pa Lirën që i ofronte një vizatim të ri që kishte bërë, të gjithë të rrudhosur nga që e kishte mbajtur në xhep. Pa Vjosën me ata sy të vegjël të frikësuar, sikur të shite një ëndër që mund të zhdukej në çdo moment. Dhe Marina e dinte se përgjigjja e saj ishte dhënë që në momentin kur i pa ato të treja në derë.
Tha po, se do të kthehej. Jo sepse i besonte plotësisht Arbenit ende, por sepse u besonte atyre vajzave, sepse e dinte se ato kishin nevojë për të po aq sa ajo kishte nevojë për to trenjaket bërtitën nga gëzimi, kërcyen, qan, qeshën, të gjitha në të njëjtën kohë. Motra e Marinës, që kishte ndjekur gjithçka nga dera, buzëqeshi për herë të parë pas javësh. Arbeni ndjeu një lehtësim aq të madh sa ju desh të mbahej te porta për të mos rënë. Marina hyri për të marrë gjërat e saj, të cilat ishin të pakta. Bisedoi shpejt me motrën, duke i premtuar se do t'i dërgonte para rregullisht për trajtimin, duke i premtuar se do ta vizitonte sa herë që të mundej. Motra e përqafoi Marinën fort dhe i pëshpëriti se ishte e lumtur për të, se e meritonte atë shans të dytë, se e meritonte të ishte e lumtur. Udhëtimi i kthimit për në fermën Kodra e Diellit ishte krejtësisht ndryshe nga vajtja. Trenjaket këndonin në sediljen e pasme, Marina qeshte me historitë e pabesueshme që shpikte besa, Lira i tregonte çdo vizatim që kishte bërë, dhe Vjosa nuk ja lëshonte dorën Marinës as për një sekond. Arbeni voziste në heshtje, por me një buzëqeshje në buzë që nuk i shfaqej prej shumë kohësh. Kur mbërritën në fermë në fund të pasdites, Teto Melia po priste në veranë. Kur pa Marinën duke zbritur nga kamionçina, vrapoi drejt saj dhe e përqafoi fort, duke i kërkuar falje që nuk kishte luftuar më shumë për të, që nuk e kishte penguar pa drejtësinë. Marina tha se nuk kishte asgjë për të falur, se gjithçka kishte ndodhur siç duhej të ndodhte që e vërteta të dilte në shesh. Ditët që pasuan ishin të rindërtimit. Marina u kthye në dhomën e saj, u kthye në rutinën me trenjaket, por tani me një ndryshim themelor, kishte respekt. Arbeni e trajtonte si të barabartë, jo si një punonjëse. I kërkonte mendimin për vendimet që përfshinin vajzat, e konsultonte për rutinën e shtëpisë, i vlerësonte idetë e saj. Trenjaket lulëzuan përsëri. Besa filloi përsëri të buzëqeshte, filloi përsëri të luante pa frikë, filloi përsëri të besonte se njerëzit që donte nuk do të zhdukeshin. Lira filloi përsëri të vizatonte, dhe vizatimet e saj tani kishin ngjyra të gjalla, diell, lule, buzëqeshje. Filloi përsëri të fliste, me ndrojtje në fillim, por me gjithnjë e më shumë besim. Vjosa filloi përsëri të flinte e qetë, krizat praktikisht u zhdukën, dhe ajo filloi të këndonte përsëri ato këngë që Marina ja kishte mësuar. Ferma Kodra e Diellit u mbush përsëri me jetë. Kishte të qeshura në obor, këngë në kuzhinë, vizatime të shpërndara në përgjithë shtëpinë. Teto Melia filloi përsëri të këndonte me zë të ulët ndërsa përgatiste vaktet. Xhameti komentonte me kënaqësi se shtëpia kishte filluar të merrte frymë përsëri. Dhe Arbeni, duke vëzhguar gjithë këtë, ndjente mirënjohje që e kishte zbuluar të vërtetën në kohë. Por diçka tjetër po ndodhte, diçka që Arbeni fillimisht u përpoq ta injoronte, por që bëhej gjithnjë më e pamundur të mohojë. Ai po binte në dashuri me Marinën. Nuk ishte pasioni sipërfaqësor që kishte ndjer për Anilën, ajo tërheqje për bukurinë dhe statusin. Ishte diçka e thellë, e ndërtuar ngadalë përmes momenteve të vogla. Mënyra se si Marina qeshte me historitë e besës. Durimi i pafund me të cilin priste që Lira të vizatonte. Butësia me të cilën përkumte Vjosën kur vajza ende kishte ndonjë makt të rastit. Thjeshtësia e sinqertë, mirësia që nuk ishte performancë, forca e heshtur që ajo tregonte çdo ditë. Edhe Marina ndjente diçka të ndryshonte brenda saj. Arbeni nuk ishte më vetëm pronari që kishte bërë një gabim. Ishte një baba i përkushtuar që e kishte njohur gabimin e tij dhe kishte bërë gjithçka për ta rregulluar. Ishte një burr që punonte fort, që i trajtonte punonjësit e tij me respekt, që i donte vajzat e tij mbi gjithçka. Ishte dikush me të cilin ajo mund të bisedonte për orë të tëra në verandë pasi vajzat flinin, duke folur për ëndra, frikëra, shpresa. Ishte një natë me hënë të plot, 3 muaj pas kthimit të Marinës, kur Arbeni më në fund mblodhi guximin. Trenjaket flinin, Teto Melia ishte tërhequr në dhomën e saj, dhe ferma ishte e zhytur në atë heshtjen e butë të fshatit. Arbeni dhe Marina ishin ulur në verandë, siç kishin bërë kaq shumë herë, duke pirë çaj dhe duke vëzhguar yjet. Arbeni filloi të fliste, me zë të ulët dhe të emocionuar. Tha se e dinte se nuk kishte të drejtë të kërkonte asgjë pas asaj që kishte ndodhur, se e dinte se i kishte shkaktuar dhimbje, por se nuk mund ta mbante më atë që ndjente. Tha se ishte dashuruar me të, jo me punonjësen, por me gruan që ajo ishte. Për mirësinë, për forcën, për mënyrën se si i donte vajzat e tij. Tha se nuk priste përgjigje të menjëhershme, se e kuptonte nëse ajo kishte nevojë për kohë, por se duhej të ishte i sinqert për atë që ndjente.
Marina qëndroi në heshtje për një moment të gjatë duke parë yjet. Pastaj foli me zë të butë por të prerë. Tha se edhe ajo ndjente diçka për të, por se kishte frikë. Frikë të lëndoi përsëri, frikë të mos ishte e mjaftueshme, frikë se kjo ishte vetëm mirënjohje e maskuar. Arbeni i mbajti dorën dhe tha se i kuptonte frikërat, se edhe ai kishte të tijat, por se ishte i gatshëm të ndërtonte diçka të vërtetë, ngadalë, me respekt dhe ndershmëri. Romanca që lindi midis Arbenit dhe Marinës ishte ndryshe nga gjithçka që secili prej tyre kishte përjetuar më parë. Nuk ishte shpërthyese apo dramatike. Ishte e butë, e ndërtuar ditë pas dite, tull pas tulle. Biseda të gjata në verandë, shëtitje në përullishta, darka familjare me trenjaket, momente bashkëpunimi të heshtur. Ishte një dashuri e pjekur, e bazuar në respekt të ndërsjellë dhe vlera të përbashkëta. Trenjaket ishin të parat që e kuptuan dhe reagimi i tyre ishte gëzim i pastër. Besa tha se gjithmonë e kishte ditur se babi dhe Marina duhej të ishin bashkë. Lira vizatoi një portret të familjes së re, me të pesë së bashku duke buzëqeshur. Vjosa thjesht i përqafoi të dy dhe tha se tani po, kishte gjithçka që i duhej. 6 muaj më vonë, një pasdite pranvere, Arbeni i propozoi Marinës për martesë. Nuk ishte në një restorant të shtrenjtë apo me një unaz diamanti gjigante. Ishte në kopshtin e fermës, ku Marina i kishte mësuar trenjaket të mbillnin luledielli me të treja vajzat të pranishme duke mbajtur lule. Marina tha po me lot në sy dhe trenjaket kërcyen nga gëzimi. Dasma ishte e thjeshtë, e mbajtur në vetë fermën, me praninë e punonisëve dhe miqve të afërt. Teto Melia qau nga emocioni, Xhameti bëri një dolli të emocionuar, dhe trenjaket ishin shoqëruese të nusës me fustane të bardha që i kishin ndihmuar vetë të zgjidhnin. Ferma Kodra e Diellit, e cila kishte qenë skena e kaq shumë trishtimi, ishte shndërruar në një shtëpi të vërtetë. Një shtëpi e ndërtuar mbi të vërtetën, dashurinë dhe shanset e dyta. Arbeni mësoi se pasuria e vërtetë nuk qëndron në hektar tokë apo thas me ullinj, por në lidhjet që ndërtojmë me njerëzit që duam. Marina mësoi se meritonte të ishte e dashur dhe e respektuar, se mirësia e saj kishte vlerë të paçmuar. Dhe trenjaket mësuan se familja nuk është vetëm gjak, por kush zgjedh të qëndrojë dhe të dojë pa kushte. Vitet që pasuan ishin të lumturisë së ndërtuar ditë pas dite. Kishte sfida, sigurisht, si në çdo familje. Por kishte gjithashtu shumë dashuri, shumë të qeshura, shumë përqafime, shumë net me histori para gjumit, shumë të diela me dreka familjare. Besa u rrit e sigurt dhe fjalë shumë. Lira zhvilloi talentin e saj artistik dhe kur nuk ndaloi së vizatuari. Vjosa i ka përceu plotësisht frikërat e saj dhe u bë më aventurierja nga të treja. Dhe gjithmonë, në netët me hënë të plot, Arbeni dhe Marina u leshin në verandë dhe falenderonin për rrugën që i kishte sjell deri aty. Për vështirësitë që i forcuan, për të vërtetat që i çliruan, për dashurinë që lulëzoi aty ku askush nuk e priste. Morali i historisë, i përshpëritur nga era mes ullishtave, thoshte, familja është kush kujdeset, e vërteta është ajo që mbetet, dhe dashuria është ajo që lulëzon kur gënjeshtra nuk ka më vend. Të dashur dëgjues, shpresojmë që historia e Arbenit, Marinës dhe trenjakeve Besa, Lira dhe Vjosat ju ketë prekur zemrën. Nëse jeni emocionuar me këtë udhëtim të së vërtetës, drejtësisë dhe dashurisë, klikoni butonin pëlqej, abonohuni në kanal dhe na tregoni në komente se çfarë ju preku më shumë. Çdo ditë, ne sjellim histori intensive si kjo, që zbulojnë anën më të thellë të shpirtit njerëzor, që na kujtojnë fuqinë e së vërtetës dhe rëndësinë e shanseve të dyta. Ju presim në episodin e ardhshëm me një tjetër histori që do t'ju prekë shpirtin.